Jemi rikthyer në studio, ka ardhur momenti i intervistës për të folur për zhvillimet politike ditës. Kam të ftuar doktoresh Ina Zhubën, zëdhënëse e Partisë Demokratike. Mirëseerdhët. Mirëseerdhëta, faleminderit. Kënaqësi, Ina. Nuk e di, unë jam kurios, nuk e di nëse ju keni bërë një bilancë për vete se për cilat çështje keni dalur më shpesh nga selia e Partisë Demokratike për të bërë denoncimin. Tingëllon si pyetje e thjeshtë, por në fakt duhet të kuptojmë se ku është fokusuar Partia Demokratike në bërjen publike të skandaleve të mazhorancës qeverisë. Në fakt çështjet që unë personalisht kam dalë më shpesh, sidomos kohët e fundit, sepse bilanci mund të bëhet edhe disa vjeçar, por sidomos kohët e fundit janë çështje që lidhet me korrupsionin edhe me gënjeshtrat, mashtrimet e mëdha të Kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliajt, të cilët janë demaskuar me disa video të përgatitura ku tregojnë faktet reale dhe mashtrimet e Kryebashkiakut. Gjithashtu kemi pas denoncime për sa i përket emërimeve korruptive dhe emërimeve klienteliste në krye të administratës. Edi Rama, kur erdhi në pushtet për herë të dytë, pra kur e mori tepsin të gjithën për vete, tha që kësaj radhe administrata do pastrohet edhe tepsia nuk do të jetë më. Në fakt ka bërë pa patur konkurse, sikurse ka paralajmëruar. Jo, ka bërë të kundërtën, ne kemi parë fare mirë se si ish deputet të tij ka emëruar drejtor të rëndësishëm, se si njerëz me precedent dhe me çështje penale janë emëruar në krye të institucione, për shembull rasti i fundit që unë denoncova nga selia Partisë Demokratike ishte i drejtorit të instatit, i cili ishte emëruar drejtor mbas ishte shkarkuar nga gjykata për skandalin e hemodializës. Po, dhe ka dhënë dorëgjë mbrëmje ditës në Mosgaboj. Ky ishte një nga rastet, po ky është rast. Ky ishte një nga rastet ku ne morëm përgjigje për denoncimin që bëm me një dorëheqje. Ka qindra raste tjera ku nuk është marrë përgjigje për atë që është thënë. Ndërkohë që ka departamente, ndjesim ndër presa, ka departamente Partia Demokratike që ju përgatisin një materialet apo janë qytetarët ata që sjellin, po themi, lëndën e parë në kuptimin denoncimet kryesore. Në fakt është rast pas rasti, sepse departamentet funksionojnë, ka disa departamente, ka mbi 20 departamente Partia Demokratike, por për shumë çështje vijnë edhe si rrjedhoje denoncimeve që bën qytetarët. Qoftë duke ardhur në Partinë Demokratike, qoftë duke na shkruar me email apo në Facebook, qoftë edhe me telefonatat tona. Ajo që është e rëndësishme është që ne t'i vërtetojmë që çdo gjë që thuhet të jetë gjë e vërtetë, e vërtetueshme dhe reale dhe denoncimet të jenë sa më konkrete. Dhe ne këtë kemi bërë dhe prandaj gjithçka që është thënë nga fultorja e opozitës nuk është se mund të kundërshtohet ndonjëherë me kundërfakte nga ajo që ne kemi paraqitur nga dokumentet që kemi nxjerrë. Nuk ka ndodhur diçka e tillë? Jo, nuk ka ndodhur asnjëherë. Për shkak të personalisht jam marrë me çështjen e kullave, me çështjen e stadiumit kombëtar, jam marrë me çështjen e emërimeve në OSHE, me çështjet e tenderave që merrte Sadria Bazi, me çështjen e, domethënë, të gjitha këto ishin të vërtetueshme dhe mjafton që ti të hyje dhe të shikosh se çfarë marrin klientët e Ramës për të kuptuar që gjithçka që thuhet nga selia e Partisë Demokratike është reale, konkrete dhe që i dëmtojnë qytetarët, se mund të jenë edhe gjëra që nuk i dëmtojnë, por në këtë rast i dëmtojnë, hyn në xhepat e qytetarëve. Dhe meqense rafjala ajo kulla e stadiumit kishte vajtur rreth 30 kate, kulla 24 katëshe në krah dukej shumë e vogël krahasimisht me atë. Në fakt kur unë kam denoncuar kam thënë 25 kate, duke menduar sepse ashtu ishte plani, por punimet e kullës ecin me sukses të plot, ndërsa punimet e stadiumit duket sikur kanë ngecur sepse prioriteti ishte kulla, biznesi edhe klientët, edhe nuk ishte stadiumi që ishte si garnitur për të mbushur lejen e kullave. Plani i kullave është një plan që tani ka përfshirë gjithë Tiranën, ne presim një teatr me kull, presim kulla të tjera mbas Hotel Tiranës, kulla të tjera përballë selis Partisë Demokratike ku ka qenë edhe shtat xhuxha. Çfarë keq që kanë nëse në Tiranë ndërtojmë kulla? Në fakt e keqja është shumë e madhe, është e keqe për zhvillimin e qëndrushëm, sepse se në këtë formë që janë dhënë leje për kulla, tingëllon disi e pafajshme kjo si akuzë, por nëse ka pastaj ka disa momente. Momenti i parë është
ku janë dhënë këto kulla. Dhe janë dhënë të gjitha, deri tani të paktën, të gjitha janë dhënë në dëm të pronës publike, që do të thotë pjesa e stadiumit, për shkakun që është ndërtuar dhe është reale, ajo ishte pronë publike që u dha privatit dhe që i kaloi në benefit një privati i cili tani do të gëzojë atë pronë. Pra është tjetërsimi i pronave që kemi folur kaq shumë edhe këto ditë. Teatri Kombëtar, përsëri një pronë publike e cila do t'i jepet privatit. Shtat Xhurxhat, përsëri ishte një pronë publike e cila i kaloi privatit. Ky është problemi i parë. Por problemi më i madh është problemi asaj që ka ndodhur me Tiranën dhe me qytetin e Tiranës, me ajrin e qytetit Tiranës, me hapësirën publike të qytetit Tiranës, me vendet ku do të parkojnë njerëzit, ku do të jetojnë njerëzit, pra me shëndetin e qytetarëve të Tiranës. Askush nuk shqetësohet që këto kulla, ky ndërtim, ky masivizim i madh i Tiranës, qoftë në makina, qoftë në beton etj., do të sjellin kancerizimin e kësaj shoqërie. Ajo në Tiranës e pam dy ditë më parë në rreshtjet e mëngjesit, nuk binte shi, binte balt. Binte balt. Matjet që janë bërë kanë dalë 15 herë më shumë mbi normat e lejuara të Bashkimit Evropian. Tirana është 15 herë më ndotur, ajri i qytetit është 15 herë më ndotur se në hotspotet, sepse ka mjedise. Kush i bën këto matje, do cila është besueshmëria e tyre? Në fakt bëjnë edhe disa matje ministrit për kace, ministria e mjedisit. Pastaj se këto ju ka dhënë ministria për Demasku, Bashkinë e Tiranës. Por bëjnë edhe matje vetë, për shembull ne kemi një departament shumë të mirë në Partinë Demokratike që drejtohet nga Jamar Bemaltezi, i cili bën her pas here kontrole matje edhe nxjerr rezultate edhe për atë që ka ndodhur në Tiranë, por edhe në gjithë Shqipërinë. Mendoni që kësaj duan të shtohen edhe inceneratorët, pra jemi në një situatë ku do bëjmë gjithçka për të shkatruar jetesën normale të qytetarëve të Tiranës edhe të qytetarëve të Shqipërisë vetëm për të zbatuar interesat e tyre thelbësisht klienteliste dhe korruptive. Meqenëse e nisëm dhe folëm pak për kullat, cilat do të pretendohet se do të ngrihen në krye qytet. Në fakt, akuza më e rëndë që është bërë nga Partia Demokratike, nga Zoti Basha, është fakti se Bashkia e Tiranës është kthyer në lavatriçe të pastrimit të parave të pista për ndërtimet të kësaj natyre. Do arrini ndonjëherë ti faktoni këto akuza? Si opozit flas? Për shembull, me të dhënat e instatit, dhe këto janë të dhënat e instatit, ndërtimi në Shqipërinë përgjithësi është rritur me 248%, ndërsa niveli i kreditimit nga bankat shqiptare për ndërtimin nuk është rritur fare dhe nuk ka ndryshuar në nivelet e viteve tjera. Dhe pyetja që kushdo nga ne mund të shtrojë është nga dalin këto para që investohen në ndërtim. Në momentin që ti nuk ke një veprimtari shumë madhe prodhuese që njëri që ka një biznes po zerohet edhe në një biznes ndërtimi, në momentin që niveli i kreditimit është i njëjtë, atëherë nga dalin këto para për ndërtime kaq të mëdha në Tiranë. Për shembull, Tirana është ajo që jep numrin më të lartë të lejeve ndërtimi, duke kaluar në një rekord gjatë gjithë viteve të fundit. Dhe gjithë kjo ne besojmë që vjen, besojmë, është një rezultat logjik pastaj, dhe kjo është edhe puna që duhet bëj prokuroria, vjen nga parat e drogës dhe nga parat që janë bledhur ndërkohë duke kanabizuar gjithë Shqipërinë, dhe kjo bëhet pastrimi i parave. Duke qenë se numri më të madh të lejeve të ndërtimit e ka Tirana, Tirana është lavatriçja e pastrimit parave të drogës që Rama dhe qeveria e tij i mblodhi në këto 4 vite të shkuara. Ina, po ndoshta këto akuza janë më shumë politike dhe nuk i interesojnë drejt për zdrejti qytetarëve. Qytetarëve i intereson një raport i fundit që e nxirrte Tiranën si qytetin ku qytetarët paguanin më shumë taksa dhe paguanin një përqindje të frikshme të lartë taksash. Për këto, pse nuk flet Partia Demokratike? Edhe për këto flet Partia Demokratike. Partia Demokratike ka një grup këshilltarësh që kanë kundërshtuar. Do ishte për Zotin Çollaku më saktë kjo pyetje, në fakt jo për ju, por meqense na mori kjo rrjedhë, po flisnim për bashkinë. Në fakt ka një grup këshilltarësh që kanë kundërshtuar sa herë që kanë qenë mbledhjet e Këshillit Bashkiak. Mos harojmë që mbledhjet e Këshillit Bashkiak kanë qenë shumë të pakta dhe kanë qenë thirrur gjithmonë në momente ekstreme, pikërisht për të shmangur debatet dhe pikërisht për të shmangur atë. Në kohë që ju kujtoj,
që rritja e çmimit të ujit u rrëzua nga gjykata vendimi, jo për çmimin e ujit, po për korumin, pra ata nuk kishin numrat për ta marrë këtë vendim, dhe sot ne vazhdojmë përsëri paguajmë me atë çmim uji. Pra pavarësisht se është një vendim i palishëm, një vendim që është rrëzuar nga gjykata, ndërkohë ne vazhdojmë vuajmë pasojat e kësaj palishmërie që ka bërë Erjon Veliaj dhe Këshilli i prezumuar Bashkiak. Dhe këto janë denoncime që vinë përdit nga Partia Demokratike. Ajo që vlen, në fakt, është ajo që thonë edhe ju, që çfarë preket xhepat e qytetarëve. Pra taksat, kur them unë ndërtimet, ka ndodhur edhe diçka tjetër me ndërtimet. Nuk është se ky bum ndërtimesh ka sjellë në ulje çmimi. Duke qenë se ata pastrojnë para, pra nuk është se ju interesojnë shitjet, ka çuar në ngritjen e çmimit ose në një çmim të një llojit. Pra edhe banorët edhe ata që duan të blejnë shtëpi e kanë më të vështirë për të blerë një shtëpi sesa më duhet ta kishin më të lehtë, duke qenë se është rritur kaq shumë oferta për shtëpi, duhet të binte çmimi me rregullat e tregut, por këtu nuk funksionojnë rregullat e tregut, tu funksionojnë rregullat e pastrimit parave, që është një proces tjetër i më veçantë. Ajo që bën përshtypje në fakt është se si gjithë kjo fluck e madhe që është krijuar nga kryebashkiaku i Tiranës Veliaj, teksa të tjera gjëra vuajnë qytetarët shqiptar, taksa më të larta, akulla, inkinerator, çështje hetimore, të cilat ai duhet t'i japi shpjegime, riciklimin e mbetjeve, vrasja e ardhit gjokle, ndërkohë që kryebashkiaku ne shikojmë kemi të paktën 6 muaj që shikojmë me lopatë në dorë si punojës komunalesh, teksa bën disa videoklipe me artistë të ndryshëm, po mbjell një pemë këtu, po mbjell një pemë aty. Që nuk është e para, nuk është detyra funksionale që të rrigjit ditën me lopatë në dorë. E dyta është duke mbjellur pemë në pyll, nëse po i mbjell realisht, sepse në qytet nuk është shtuar as i zonë e re e gjelbëruar. Por shkojnë në për zonat e fshatit, që tani janë me Tiranën e Madhe. Pra, edhe këto i shikojmë çdo ditë në media. Shikojmë nga ana tjetër që media ka interesat e veta, media televizive, ajo e madhja, interesat e veta për të mbrojtur kryebashkiakun e Tiranës. Kam përshtypjen se diçka e tillë në mos në këtë mas, një mas më të vogël ka ndodhur edhe kur Zoti Basha ishte kryetari i Bashkisë Tiranës. Gjithmonë ka interesa për kryebashkiakun e vendit. Patjetër ka interesa, por në ndryshim nga ajo që ndodh sot, Zoti Basha se keni parë ndonjëherë përditë në televizor, nuk kemi parë ndonjëherë përditë duke bërë ndonjë skenë, duke vrapuar gjoja me aktorët, duke bërë ai më shumë humor se aktorët e humorit. Zoti Basha ka qenë punë për ato gjëra që ka bërë mirë, i ka transmetuar edhe ka transmetuar bilet shumë pak nga gjërat që ka bërë, edhe kjo mund të ishte edhe një kritik për Zotin Basha, duhet ndoshta transmetonte më shumë sepse ky pra, ka bërë më shumë dhe zgjodhi në mënyrë tjetër. Ka bërë më shumë punë të PR-it, marketingut. Ka bërë më shumë punë edhe ka nxjerr vetëm gjëra shumë të rëndësishme në media, nuk ka nxjerr rregullimin e një pusete që është detyrë funksionale e bashkisë. Ndërkohë që Bashkia e Erjon Veliaj nxjerr çdo gjë, çdo pushtet, çdo një lule që prehet, një gëmush që qethet, është lajm i parë në mediat kombëtare. Që në fund fundit ti për atë paguhesh, ti për atë je zgjedhur dhe duhet ta bësh dhe harxhon më shumë kohë për PR sesa për të kryer detyrat e tyre. Dhe sot unë niftoj qytetarët e Tiranës, nëse kanë parë në lagjen e tyre më shumë pemë të mbjellura apo pallate të reja të lindura nga AZ-ja. Aty të nisi pikpyetja, thoni ju ndaj vetes. Aty të nisi pikpyetja. Nëse kanë parë pemë, atëherë unë tërhiqen kanë drejt. Nëse kanë parë pallate, atëherë ka diçka që nuk shkon se pemët i shikojnë vetëm televizor. Po, Ina, Zoti Basha i kërkoi sot qytetarëve që t'i kërkojnë llogari mazhorancës për skandalet e njëpasnjëshme të saj. Nuk do ishte më korrekte nga ana e kryetarit të opozitës që t'i kërkonte këtyre qytetarëve t'i bashkoheshin atij për të protestuar ndoshta ose për t'u përballur me këtë mazhorancë, pra jo t'i tregoj qytetarëve që ata kanë drejt të përballen dhe të protestojnë. Kjo është e drejtë që qytetarët e dinë, por ndoshta nuk duan të ngrihen, sikurse po ngrihen në Rumani, sikurse po ngrihen në vende tjera të Bashkimit Evropian. Ka tjetër mënyrë të protestuar i qytetarët shqiptar. Pse vetë Zoti Basha nuk hedh një hap më para, po i kërkon këtë gjë ta bëj si opozit, po këtë ja kërkon ta bëjnë vetë qytetarët? Zoti Basha ka bërë dhe protesta,
ka bërë dhe protesta madhështore, në fakt protestat më ndaj që ka pasur Shqipëria janë organizuar nga kjo opozitë e Zotit Basha, edhe më gjatat, edhe më konsistentet. Opozita e Zotit Basha dhe opozita e Partisë Demokratike në fakt është duke bërë opozitë në disa fronte, pra është duke shfrytzuar çdo lloj mundësie. Për shembull, ju sot raportua të nisjen e komisionit hetimor për Sajmir Tahirin, që është diçka që po e bën opozita, ndërkohë që drejtësia... Ka një shprehje në politikën shqiptare që nëse do të mbyllësh një çështje ngri një komision. Nuk e di. Komisioni Avlen, nuk e di. Ato tha dhe sot zoti Baloka tha, nuk e kam dëgjuar, por që kështu është shprehja, që çet me komisionet ndaj zotit Rama dhe komisione të tjera kur ishte kryebashkiak edhe të tjera komisione. Mos na e çoni tha në kalendat greke, sepse edhe sot kërkesa e parë që bëri majoranca ishte le ta shtym me një javë, sepse është ideja ta shtym për të mos arritur asnjë rezultat. Përkundrazi, Partia Demokratike është jashtëzakonisht shumë e qëndrueshme, që do të bëj opozitarizëm në parlament, opozitarizëm në komisione, qoftë përhershme, qoftë këto hetimore, qoftë komisione të posaçme, siç është ai reformës zgjedhore, që është edhe ai shumë i rëndësishëm, sepse priten rezultate, zgjedhjet lokale janë shumë pranë. Do të bëj patjetër dhe opozitë në rrugë, bashkohet atyre që kërkesave të qytetarëve, por nuk është thjesht opozita e rrugës, opozita që qëndron vetëm në rrugë, i bashkohet qytetarëve dhe ndjek interesin qytetar. Ju e keni parë që në seancat e fundit të parlamentit, para parlamentit, ka pas gjithmonë grupe të ndryshme që protestonin, të cilat nuk mund themi që nuk janë në të njëjtën linjë dhe nuk janë të qëndërzuara edhe në atë që ka përfaqëson opozita, pra Partia Demokratike, dhe ju keni parë që zoti Basha dhe deputet për katës i bashkohen sipas rrethëve nga vinë, për shkakun kur janë naftëtarët e Fierit bashkohen me deputetët e Fierit, kur janë ata që janë hequr nga puna apo kur janë të përndjekur dhe me kategori të ndryshme, sepse ky është qëllimi që qytetarët jenë të parët dhe opozita të jetë mbas qytetarëve, jo sepse opozita nuk është në krye të betejës opozitare, por sepse duhet bërë gjithçka që të përfitojnë qytetarët dhe jo për të marrë opozita pushtetin apo kreditet, sepse kjo nuk është lojë për pushtet, që ne duke protestuar do të marrim pushtetin edhe do rrëzojmë Edi Rama. Ideja është që qytetarët të përfitojnë sa më shumë dhe të arrijnë sa më shumë duke u përballur me pushtetin, po mos përballen patjetër që nuk do të arrijnë asgjë dhe do të forcohet ditë pas dite pushteti i Edi Ramës. Çfarë ka bërë mirë Rama në 6 muaj, sepse t'ju pyet çfarë ka bërë keq, një pjesë më that dhe një listë shumë e gjatë kam përshtypjen e keni shumë thjeshta evidentoni. Çfarë ka bërë mirë në 6 muaj Rama? Në 6 muaj Rama ka bërë mandatin e dytë, flas sepse në 6 muaj ja ka arritur shumë mirë që të shmang vëmendjen dhe të mbrojë me imunitet Sajmir Tahirin, i cili sot duhet të ishte prapa hekurave në qoftë se drejtësia do të funksiononte. Këtë ja ka dalë shumë mirë, ja ka dalë duke ngritur tymnaja nga më të ndryshmet në media, ja ka dalë duke e mbrojtur me komision dhe tani kërkon që ta fusë në regulore që të gjithë deputetet e ti të mbrohen si Sajmir Tahiri, pra mos t'ju hiqet imuniteti që të shkojnë para drejtësisë. Ja ka dalë shumë mirë që Klement Balili mos të kapet, ja ka dalë shumë mirë që mos merren vesh se kush janë kokat e trafikut të kokainës me 613 kg kokainë nga Maminasi dhe ne kapëm vetëm shoferin edhe rojen, ndërkohë që ja doli shumë mirë të fshin të kokat se kush ishin, apo kokaina e Xhibrakës si vazhdojnë ende pa dalë kokat e trafikut. Ja ka dalë shumë mirë që të fshe dhe të mos hapi dosje për Van Gjurtakon, për Qazim Sejdinin, për Damian Gjiknurin. Këto janë suksese në fakt për cilët a i krenohet. Dhe fakti që po bën gjithçka që të mbylli çështjen e Tahirit dhe mendon se do të realizoj shumë shpejt, a i ndjet këtu ndjet i plotësuar dhe i arritur në atë që është konsolidimi i pushtetit ti për të kapur edhe gjyqësore. Mos harojmë që ka një prokurore të përgjithshme me 69 vota, si asnjëherë më parë një prokurore që e komandon tërësisht vetë përkundrejt ndryshimeve kushtetuese që ne bëm me 140 vota, ku prokuroria do të zgjidhej nga KLP-ja. Kur jeni bindur që e komandon krye prokuroren zoti Rama, kur jeni e bindur ju dhe opozita, flas kur ju drejtohemi ju, flas në emër të opozitës, që reforma në drejtësi ka rënë. Përse në rastin e kryebashkiakut Lezhës thonit mos ketë gjykim politik? Atëherë në rast se nuk keni besim as tek prokuroria, as tek gjykata,
shumë pak gjasa ka që të ndodhi e kundër të asaj që ju pretendoni. Është e vërtet, por ajo dyshimi duhet lënë që të vërtetohet e kundërta. Që do të thotë, ne nuk mund themi a priori që drejtësia në përgjithësi e çdo shkallë, çdo gjykatës është i kapur edhe nuk merr vendimet që duhen, por që një gjë mund ta them me përgjithësi është që Krye Prokuroria sot drejtohet nga Edi Rama. Edhe këtë fakt mund ta themi edhe ju ndoshta e keni dhënë, se si zoti ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj paralajmëronte arrestimin një muaj përpara të kryebashkiakut Lirë, sepse ai e di se çfarë bën prokuroria, por mos thënë që ai e komandon se çfarë bën prokuroria. Kjo është akuzë rëndë. Sepse Ministria e Brendshme komandon sot prokurorinë, është t'i rikthemi para 19-s kur kishte, po pra, pardon, hetimin atë kohë zhvilloi nga Ministria e Brendshme. Ato janë metodat që mban mend dhe Fatmir Xhafaj, se mos harroni që Fatmir Xhafaj, ato metoda di është hetus që vjen nga komunizmi dhe i di mirë këto se si funksionon lidhja Ministri e Brendshme edhe Prokurori. Por ju e keni parë që ditët e para të punës zonës Arta Marku, se si në krye tavolinës ulej Fatmir Xhafa dhe Arta Marku ishte si një shtonjë se tavolinës e ata drejtorët e tjerë të drejtorive të Ministrisë Brendshme. Dhe gjitha gjasa të regojnë që hetime nuk ka për kryebashkiakun e Tiranës për tjetër si pronën, për Elvis Roshin për tjetër si pronën, shme që jemi në të njëtë në temë, për Vangjush Dakon, që ka bregdetin e Durësit, nuk mbahet mend se sa mandate, dhe ka për Fran Frokaj për tjetërsin prona dhe kaloj direkt në masën e arrestit me burg. Pa tjetër që ne do presim, edhe është normali që të presis të flasi drejtësia, por disa dyshime për këto çështjem, nga këto dhëna që ke, pa tjetër që do t'i kesh edhe është mirë që edhe qytetarët të njën edhe t'a din se si është situata reale. Unë e kam ezauruar kohën për të bëj një pyetje të fundit në lidhje me Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike, që pritet mbahet në 28 prill, mos gaboj. Ka gjasa që ky kuvend i gjej Bashkë Demokratët, ka paktën këto kohë ka të rrequr vëmendjen në shtyp disa lëvizje të zotit Patozi, mbështetur nga një grup ish-ministrash ose disa ish-ministra të Partisë Demokratike. Ky kuvend ka gjasa të gjej Demokratët Bashkë dhe çfarë pritet ndodh? Në fakt, para se të arrim të kuvëndi, vetëm shumë shkurt, është krijuar një grup, i cili është një grup proaktiv, një grup i lartë politik, që drejtohet nga sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristan, edhe nga sekretari të rëndësishëm, ku pjesë e këti grupi janë dhe zoti Imami dhe zoti Malko, të cilët kanë detyrën për të mbledhur çdo propozim, nga cili do qytetar që është antar i Partisë Demokratike dhe funksionar, ish funksionar, çdo njeri që ka një mendim se si mund të bëhet Partia Demokratike e reformuar, më e hapur, më e sukseshme, sepse priten edhe zgjedhjet lokale dhe pastaj zgjedhjet e përgjithshme. Ky është hapi i parë që do të na çojë drejt bashkimit. Pra kushdo që ka një tezë për Partinë Demokratike, është i lutur që ta sjellë dhe t'ia paraqisë këtij grupi si propozimi i tij. Dhe më pas ky grup do të marrë gjithë propozimet dhe do të draftojë një statut të ri të Partisë Demokratike, ku do ketë patjetër më shumë rol antarësia, më shumë procese demokratike brenda Partisë Demokratike, sepse edhe unë, edhe kushtos dhe zoti Basha mendon që partia mund të ketë elemente që mund të përmirësohen. A do të jetë kuvendi kombëtar, do të jetë një kuvend i ndryshimeve statutore dhe një kuvend i zgjedhjes së Këshillit të Ri Kombëtar të Partisë Demokratike, nga i cili do të burojnë edhe institucionet e rëndësishme drejtuese të partisë, siç janë kryesia e re, departamentet dhe varet çfarë strukturimi do bëj statuti i ri, sepse statuti i ri mund të ndryshojë edhe struktura të reja ekzekutive të partisë. Të eliminohen, të largohen kundërshtarët e zotit Basha, apo nëse diçka e tillë ndodh, do të jetë thjesht për vendimarrje të anëtarësisë pastaj? Ajo në fakt është një garë. Kuvendi Kombëtar duhet na bashkojë vetëm për këtë arsye, sepse Kuvendi Kombëtar ka në thelb një garë të ndershme dhe të hapur. Kushdo që e ndjen veten se ka mbështetjen e demokratëve, duhet të konkurrojë. Dhe kushdo që e ndjen veten se ka një ide të mirë për statutin e reformimin e demokratëve, duhet ta japë atë dhe ta vusë si pjesë e agjendës.
qendës. Nëse nuk e ndjen veten që mund të konkurosh në një garë të ndershme, nëse nuk e ndjen veten se mund të japësh një kontribut për statutin e partisë, patjetër që do të ndihesh i eliminuar pastaj, edhe do ndihesh i mënjanuar, por kjo ka ardhur si rezultat që ti nuk ke asgjë për të dhënë dhe nuk ka ardhur si rezultat që të ka hequr Zoti Basha apo dikush tjetër nga Partia Demokratike. Prandaj them që Kuvendi Kombëtar është hapësira më e mirë për të bashkuar, se ne do bashkohemi me një formulë, garë të lirë dhe të ndershme. Nuk do bashkohemi as se na ka qef apo nuk na ka qef Zoti Basha, apo na ofron post apo nuk na ofron Zoti Basha. I na duan demokratët. Hajde, konkurojmë, bëhemi antar të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ndryshojmë statutin, japim më shumë kompetenca Këshillit Kombëtar apo një organi tjetër dhe kjo është mënyra se si bashkohet dhe forcohet Partia Demokratike. Me gjithë kontributet që nga viti 90 e deri sot, me 30 vjetër që gjithë janë të domosdoshëm brenda një partie, që është partia më e madhe opozitare dhe nesër do jetë partia më e madhe që do vi në pushtet. Në zhubë, unë të falenderoj, kënesi që kisha në studio. Faleminderit shumë.